Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ndërsa ka komentuar marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka potencuar se leadershipi i Kosovës është i fiksuar pas tij. Nëse lexoni çfarë thon ata çdo ditë, është gjithmonë Vučić, Vučić, Vučić. Ka thënë ai në intervistë për prestigjosen amerikane Politico. Vučić ndër tjerë ka potencuar se me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti nuk ka asnjë marrëdhënie andaj dhe nuk kanë biseduar gjendje takimi të organizuar nga presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Unë nuk dua të marr pjesë në një fushatë anti Kurti apo një fushatë ad hominem kundër askujt. Ka shtuar më tej ai gjatë intervistës Vučić ka pretenduar se Kosova është ajo që pengon për parimin e procesit dialogut, e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, edhe pse njerëzit në Bruksel shohin se cila anë po bllokon për parimin, ata ku nuk do ta thoshin këtë publikisht, thoi Motej ai. Në vargun e përplasjeve politike dhe paqartësive diplomatike që kanë karakterizuar politikën e jashtme në Kosovë, është evidentuar një prirje e leadershipit aktual për të shpenzuar energji diplomatike në vendet e Amerikës Latine, dhe kjo është veçanërisht e dukshme nga shërbimet e fundit me qeveritë e Kolumbisë, Kostarikës, El Salvadorit e Panamas. Njësit e marrëdhënieve ndërkombëtare janë të ndarë në vlerësimet e tyre rreth angazhimit të qeverisë së Kosovës në eksplorimin e horizonteve të reja në këtë hemisferë të botës, përderisa disa kanë cilësuar përpjekje të kamotshme për të zgjeruar pranim diplomatik atje, disa e kanë konsideruar të pamjaftueshëm për forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Zëvendës ministri e punëve të jashtme dhe diasporës Liza Gazhi vizitën e fundit zyrtare realizoi në Kolumbi, ku përveç këmbimeve diplomatike, kulturore dhe diskutimeve rreth zgjerimit të bashkëpunimit tregtar ekonomik, njoftoi se së shpejti do të hapet ambasada e Kosovës në Bogota, ambasada e dytë e vendit në Amerikën Qendrore pas asaj në Panama. Hapja e ambasadës tregon për angazhimin e Kosovës në këtë hemisferë të botës dhe nevojën për një pranim më të madh jo vetëm në Kolumbi, por edhe në gjithë Amerikën Latine. Hapja e ambasadës së Republikës së Kosovës në Kolumbi do të forcojë edhe më tej marrëdhënien ndërmjet dy vendeve në të gjitha fushat.